Plutokratët në panik, kështu titullohet ekspozita personale që piktori Tursak Ardian Tragaj ka hapur sot në Galerinë e Arteve Nikolet Vasia në Durrës. Një ndërthurje mes 30 veprave në pikturë dhe një instalacion, ekspozita personale e rallës e Tragaj ka mbledhur këtë të shtunë të fundit të janarit, miq të autorit nga Shqipëria e Kosova e artashës të pikturës. Në përmjet portreteve dhe realizuara në pikturë, Tragaj sjell një mori personazhesh që vi në forma dhe dimensione të ndryshme. Kritiku i artit Ilir Muharemi u shpreh se portretet e realizuara nga Tragaj nuk janë të thjeshtë dhe realist, por shprehin më shumë se ajo që shihet. Tema është më shumë portreti, mirë po portreti jo realist, por portreti nga këndvështrimi, nga imagjinata, nga fantazia e autorit. Qëllimi i kësaj ekspozite është të pasqyrohet ajo syri i brendshëm i autorit, ku portretet janë me përmasa të egzageruara, domethënë duke u nisur nga shumë gjymtyrë, si për shembull syt janë të zmadhuara, goja është e hapur, kemi portrete pa vesh, kemi edhe portrete me vesh të egzageruar. Qëllimi i morisë së personazheve që Tragaj sjell, sipas pedagogut dhe kritikut të artit nga Kosova, është që të sjell realitetin e individit dhe sfidat e tij në shoqëri. Qëllimi është i ballafaqimit të njerëzit, me njeriu të thjesht me realitetin e rëndom ose me realitetin e hidhur social, ekonomik dhe politik. Një farforme, portretet janë përball një stuhie, një revolte, një paknasie ku se cili në vetë vete ka një histori të veçantë. E veçanta e artistit është që po të shikojmë për shembull portretet, janë totalisht pa ngjarra njëra me tjetër, janë komplet të veçanta. Interesant është edhe trajtimi i ngjyrës, trajtimi i kontrasteve, ku shumica për shembull janë të vërshuar me ngjyrën e dheut, ngjyrën kafe, me ngjyrën e arit, ku ndërlidhet me konceptin, me biografinë e portreteve. Tepër e veçantë, sipas këndvështrimit të kritikut, është dhe instalacioni i realizuar nga autori. Po ashtu edhe instalacioni që i përket artit bashkohor, artit të sotëm, ku e dim ne që arti konceptual është i vërshuar me mediumet të tilla, ndërlidhet ngusht me konceptin e pikturave. Po ashtu paraqitet një pushtetar i cili ngrit një pyetje, jep një përgjigje po ashtu të njëjtë përballë audiencës ose spektatorit. Po e veçanta e këtij instalacioni është që secili në atë këndvështrimin e tij mund ta titulloj, mund t'ja vendos konceptin ashtu si të doj. Mirpo esenca dhe subjekti është i njëjtë. Plutokratët në panik është ekspozita e rallës personale që Tragaj sjell për publikun e qytetit të tij.